Një 17 vjeçar mbeti i plagosur pasi u përplas nga një makinë ndërsa po udhtonte me monopatin, duke konfirmuar edhe një herë alarmin e ngritur prej kohësh për rrezikun që paraqet lëvizje e pakujdesshme në shkelje të rregullave me mjete të tilla. Historia e aksidenteve me mjete elektrike dyrotake u përsërit në Tiranë, vetëm pak ditë pasi 3 të mitur morën plagë të rënda në një aksident të ngjashëm në kryeqytet. Policia e Tiranës thotë se 17 vjeçari që udhtonte me monopatin ka pësuar dëmtime për shkak të goditjes, ku ndodhet në spital për trajtim mjekësor. Blut e Tiranës nuk japin shumë detaje për dinamikën e aksidentit, por thuhet se 40 vjeçari që përplasi me makinë adoleshentin me mjet elektrik do të hetohet në gjendje të lirë për aksidentin. Gjykata e Tiranës ndërkohë vendosi këtë të diel të nxjerrë nga qelia shoferin i cili aksidentoi 3 të miturit 4 ditë më parë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Togat e zeza vendosën që hetimi për 41 vjeçarin do të vijojë me masën e arrestit të shtëpisë. Ai u arrestua menjëherë pas ngjarjes, pasi rezultoi se ishte duke ecur në korsinë e dedikuar të mjeteve të transportit publik, në kohën kur përplasi 3 adoleshentët që udhtonin me 2 monopatina. Këta të fundit sipas raportimeve nuk respektuan një semafor të kuq, ndërsa drejtonin 2 mjete elektrike. Në 5 muajt e parë të këtij viti, 212 persona janë lënduar nga aksidentet apo incidentet me monopatina, ndërsa vitin e kaluar numri i të dëmtuarve ishte mbi 700, sipas të dhënave. Ekspertët e sigurisë rrugore në vazhdimsi kanë ngritur alarm për rregullim ligjor të përdorimit të këtyre mjeteve, që në vazhdimsi shihen edhe në duart e fëmijëve, që nuk e njohin kodin e qarkullimit rrugor.